Doja një koment të shkurtër në lidhje me atë që ndodhi ditën e sotme në parlament. Ka dhënë efekt rregulloria e re apo le themi ka një strategji tjetër për sa i përket aksionit opozitar? Nuk e gjen dot këtë sepse nuk se ka rregullsi në aksionin e opozitarizmit në Shqipëri. Sot ata arritën në nivelin e asaj që ka arritur Partia Socialiste kur ishte në opozit. Do të thonë kulmi i opozitarizmit ekstrem në parlament kur Partia Socialiste ishte në opozit, pra nga viti 2005 deri vitin 2013, ka qenë kjo panoram që kemi sot me ndrim të personazheve, kanë qenë socialist, ata mbanin pankarta në duar, bilbila dhe disa maska të zeza, më mend zoti Ruçi, zotin Fino, të ndjerin zotin Fino e të tjerë të tjerë. Sot deputetët e Partisë Demokratike e kanë ulur nivelin e veprimeve të tyre, ajo ishte një dështim sepse ç'a do arrinin? Ta marrin kështu. E bllokuan seancën. Nuk e bllokuan dot votimin, po seancën e bllokuan. Çfarë arritën? Asgjë. Asnjë ekstremitet në Shqipëri në këto 33 vjet nuk ka arritur fitore. Asnjë veprim politik ekstrem me dhunë. Nuk ka, nuk di që në 33 vjet një forcë politike, një grupim politik me anë të dhunës, me anë të forcës, kanë arritur një fitore politike. Nuk ka. Nuk ka arritur, nuk mund të arrijë, se ne jemi demokraci. Kështu që ata kësaj do t'i shtojmë edhe pjesën tjetër që Partia Demokratike në vend që të organizohet, ajo që organizohet, dhe mjafton Zoti Berisha është në arrest shtëpie, dhe shikoni se ç'ndodh aty nuk merret vesh njëri me tjetrin. Dëgjova me shumë vëmendje dje intervistën në televizionin tuaj të nderuar të Zotit Agron Gjekmargaj. Ishte intervistë me shumë profesionalizëm nga ana e Erlës, kolegës sonë, por ato që thoshte Agron Gjekmargaj ishin të paqarta, të orientuara politikisht dhe në konceptin politik dhe të ideve, dhe të paqarta se çfarë kërkojmë. Domethënë dhe po flasim për një personazh që në jetën publike, në jetën akademike është nga njerëzit më të nderuar në Shqipëri. Por Agron Gjekmargaj, profesor, akademik, një njeri letrave, që nuk vjen diskutim këto, është tjetër gjë dhe profesor Gjekmargaj, që në vend që të merrte pjesë në zgjidhjen e çështës, se deri sa i qëndronve aty, ku qëndron aty do të thotë që ti je pjesë, ti nuk mundi, unë nuk jam këtu, thoshte, një herë, dy herë, tre herë, që të përmend emra, që të përmend, po mi pasaj rri, jep mësim goni pasaj, lare Partinë Demokratike. Do të thonë shembulli më dinjitoz është Mark Marku. Mirë pashim tha dhe unë s'jam për këtë mënyrë politike. Edhe kjo është ajo që çfarë po ndodh në Partinë Demokratike. Të gjithë kanë një mendim se cili për veten e tyre. Dhe harrojnë që kjo është një çështje kombëtare tashmë. Nuk është çështje as e zotit Gjekmargaj, as e Salianit, as e zotit Noga, as e Berishës, as e Lulzimbashës, që lexova të lajmin që unë kur e lexova ti unë qesha.